Chega como um convidado, amigo. Inshallah, Delmir. Hey, nerds, chegou! Eu Maguni, ele é Mirsa Arlod me nível 3, që është video pro me Fortnite. Ele, ju e dini që unë jam kogja prum Fortnite, kështu që e ku marrë një num me vete, ose bibi janë e kunder ta, ele jam këtu me krazirësin, ajde, ajde, që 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 që... Krazi! Përshëndetje. Pse për një... Edhe njerë, përshëndetë. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam këtu me... Përshëndetje, Jim. E qëtash, mirë, mjë ma mirë i ka njërsh. Jam këtu me Krozin, me Krozirëcin, edhe i jenë atë të e bo një challenge të. Edhe challenge është 20 bomb challenge. Do të me bo një 20 bomb, jo individualisht, po dhe të bashkë me i bo 20 plus kila. Kills, jo kila. Shtu që kena me bo qëto, edhe nëse arrina që cënë, fit nëse e bojna qëto edhe një mën krazirësi, atëre krazit kom ja bo sub në Twitch. Okej? Okay? A i kena që të deal? Që të marveshe? Deal. Marrëveshje mirë. Marveshe e mirë, u kry. Kështu që qa kena me bo, është kena me këcy hot drop në venin e parë, në POI-in e parë, edhe mas një kena me i veç double key kënë të shumë veç double key, normal, me loot mirë. Kështu që përshpesojna që kena RNG bit mirë, edhe që kena me gjithë bota në lujë, sa ma shumë. A vazhdojna me këto? Kras? Vazhden. Qa ashtu. Kështu që Vazhden nëse... për... Nëse Dima nuk keni subscribe në kanal, subscribe 14.000 atë i mri, ose nashta i kena mri dhe risa të publikohet kjo video. Ndërsa, like nëse ju pëlqen e gjithashtu, linkat e krazerësit, kanalin YouTube edhe kanalin Twitch e keni në description gjithë shka. Shtë që vazhdojna. Hajde plesën, hajde plesën. Qënë FPS atë ku e i shala mri për me hebo që të challenge-në me se me këto FPS-a nuk po marrë mërmenja. Sa FPS i ki? I kam... Shit. Holy fucking shit. E kam 60 FPS a max. Oh, s'po mëjt, s'jum ka mëjt. Shumë ka dalja kam funksionu njoja. Ej, dëna me leon qëto njerë, prit. Holy shit, po ka dalja kam funksionu njoja. Okej. Pleasant, në shkom, pleasant, ka ma shumë. FPS është ta që kam noise. Ka të lavë në shkën ti, ka e djath ta jo, ka e majta. Nëse kem lanë mirë him doghouse, të kja. Dogo e shkën së për në mirë. Nice, e kam bashkë në kërën që. Në landin e kam super. Plot njërës kem, veç me mëjt me dalë gjallë. Me dalë gjallë prej Pleasantit, shumë mirë jena të shku me challenge. Okej, është një iconic këtua. Shqiponi këtë përpa. Që, osh. Okej, përshkëm poshtë, përshkëm balkon. What the fuck was wrong? E keni famas qëtë? Dhe nune kom një big. Me njerë përshkëm anemi mitë. Veç pak. Njoni të kohen kënë që saj shpisë qëtë? Saj shpisë me pëdrëm. Deki, shkrite këtë kënë me. Kamu ne? Aaaa, hemit. Gjegjegjegje. Po dhe i carry, një bjerë qëta. Nuk e din si jem qëta. E da dhe kemë i stik dhe im fund. Maaa! Por zhujte bre? Divjata qirë. One hit, cash, need to take HP. Ska qesta, bella. Far unlucky jom, bre. Ku e muru vlaki kët... It's okay, even if you die. Qaj nani? 2000 years later. Vuxim. Prap. Ajde lejde. Prap. Ta shkom blenda mon. Prap e kom qatë, onë qatë di ka kuna që nga qëta. Mini bullets? Na. Mirë jam pëndirë.
Për se i të këj bazen e këto? Njerë në altë është me SMG. Fuck, okej, për i më rrëna me njerë. Për të pres është të. Për. Për i për fëndri? Për se për shkem për dromë. Ua, dhe tim për dromë ja? Okej. Merë, merë që të. Okej, mërë, mërë. Qërë një altë i? O, SMG. Në dhe kësë një altë i. Prens atë një XP. Qështu o? Pas ka shield, vëlla. Një knock. Dy kom mid, po e një është shumë low. Shumë low është mrejna mas shkallë, e një majtë. Fëtë e nash, fëtë e nash. Bravo. Oh, he was a bot. Okej, okay, përmarë dhe një qëta. E kom një vend zbras. Këtë po shkojnë atë third party. A qëtu ko kam janë me qadra, qka u ke qadra? A, është kjo e... Po, bidi, bidi. Jo, e mbita. Okej. Okay. Kom me eca, po jam bim të veçaj. Unë jam nën të bil dhe i kom. E nërë një mdhejt. RPG i kanë rruje. Të unë jam. Një unë në kom nuk. U të krak është... Oha. Kushë. Një qënë e tramë lejtë kom rrë këtë. Kom nevoj për një... Për një... Freaking... Që të bandajën të kështë të? U të kom bandit bërë, a që? Ti dy kill e ki, a? Ti? Unë e 4, Josh i kip. Oke, mirja këna njësë, mirë është. Ka njërës hala. Kërë e ka në shumë? Krek njënën, minus 100 që ato në skinit. Qësha? Êshtë njënën i për fundri. Prap krek e bona. Êshtë një i kujtë qëta. Êshtë dhe një helikopter qëta është. Tu është dhe? E bona krek njënën për tine, po. Sko me e të mo. Kërë e ka luftën? Hina, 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 naltën, naltën këjtë pullëm. Okej, okay, kom krek. Uj, fuck. Kur është ka është poshtë? Kur? Sko me sa në nalë ka njerë. E kom krek shto nalë? Minus 120 shto. So kërë skinë e shumë lo. E kom nuk shto nalë. Okej. Ski i fundit të una. Okej, okay, gëqit, gëqit. Orë shkjo krek. GG, I clear him, I clear him! I cannot clear! Kush shku mrat, prim? Pe jati, pas kan artho këtu! No freaking way, I kan marrë dhe t'pullin, a? Kto, I kan këto jati, keycard! No way! S'kan marrë sen tjetër pas jati, keycardit, a? A don me shku njati, a jo? I cannot pull, jo, darë gjen apri. S'osh zonë, s'osh zonën e darë. Kam 2 minin për ty, 2 minin për ty, hajde këto. Apo dhe nëj... Aki e jarë, onë i kom një jarë, 4... Kom e jarë. 400 e diqka sperë i kom. Hajde që tu të mush në kem fire. Wuuu, farë, lame dhe kom bo. Ova. E vishë të këshurë që të qasë qëta? Plus. Fem deri për plus e njone ma bo një subscribe. Fem deri s'po më i me posë, kush është për njone merë notification-i. A, qëta? Oke, hajde bëjësëm, a bëjësëm, hajde e një kom tërë. Drop që atje. A do me shku të i dropi? Pa e marrën si dush. Qa njërës në agjenci? Ose nalu në top të nalë të agjencis nalu. Ok. Veq afro sa më ofer edhe si të shkojmë që atje veq fotja dhe më shkojmë më e jenë. Krek shto në nalë, në haj? E! Ku far lende, ej! Se në zesh lende atë më të fotim, ej bëjme. Menon. Aha, try hard, mobre. Minus 130. Nok njonin. Veç pak, unë jam qëtë më rana, jam kaj marrë një floppy. Veç pak më në qëtë. Ova. Se mami jam qëtë në bu. Ku është bre? Ashtë të?
Jo. Ku shku se? Ku shkej? Qëto? Ku qëta? Jero. E vita? Gjiri, bravo. Ku je? Ku je? Ku freaking? Na, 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 tash, na, tash kem të artër. O, na tja? Shit. Minus 70 njërën për tine. Okej, okay, përbojnë land që atë i natë. Skonë shumë meta. E në unë, veç një qënë metal këm. E kënë nuk, o, si bota më kënë. Në në skot. Crack, dead. Qish. Okej, okay, për me qenë qëta është një veç që përgjot. A ma më vinë gjithë që shilë, se... Ajde, ajde, i mora unë do mini. Pas ka që të launch. Minus 60 që ati. Ok. Nuk e di ku i ka duo, një erë. Duo poshtë. Ti e paska... Ha, o, paska kësi. E në minus të rëlejt. E në ki të rëj ha. Duo i vetë. Po ma te ishë fort. Ata hajt pik. Pik, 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 hajt pik. O, më plëku loja. Ma, jo. E no, ka e no, ka e no, ka e no, ka e no. Veç të rruje se e kum krek shta. O veç që kam 50 me. Kom bo me atësa të mush mini jëm. Veç më zdik. O në tjetër kosho kam në gjund tash. Erda, erda, erda. Smoj jënë, smoj me luftu, pa me atësim. Shumë e kam e imi me ljata. Më kam unon ajme spray qëta për i largët. Rujo, je ka luftan solo, ma e men. E mita, e mita. Bravo, i kena do djathas. Oga. Qëtu ki shumë loot. Me ma do loot. Meri qëtu mecat. Meri mecat ku i kom drop. Okej, okay, okej, okay. Lid qëtu, le ma drojmë nga njën, pra. Për moj që të shield. O, oh, dikosh tjetër, o, një, një helikopterin, një helikopterin. Ska lidi, nuk e të orë të. Të më njëve dujarë. Sa këmë bëjmë mjuta? E mjuta në një. Oh shit, preve që ta bëjmë mjut. Fuck. O qërë mjut, bre mjut, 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 po. Ajde, luj. Për një okëm, për një okëm. Rëdojt të gjithë të që gjithë e kom mjut. Ajde, kje ka bre kitë fatë. Një një është të bo heavy snipe, majtas. Që gjithë jënë? Aji. Kom pesh, kom pesh kënë heal. Big më kom vini, a ki big? Ja, yeah, big së përkom. Ama një flop. Hajde. 16 kill e kem bashkë. Hajde, kom të cene, kom qatje heal. Po të cene qatje ku kem. Ovo. O jo, së muna me përdoj. Jo se rejthi, zoni rejthi. Unë e kom bo laser shto, Kate. U veç pëm... Kejti kena bull laser pës me mytë s'ke mytë. O qaj nalë të është... O qaj nalë të është... Bravo, bravo, ma vjele, qëto veç në është. Shqyot. Poshtë është, poshtë është në brek. Dy, dy janë, dy janë poshtë. Rëve, mësone në në bush në janë. Jo, janë në brek, dëtë. Janë në bas. Po, e poshtë. Jemi, është. E o, crack të është, bravo, oj, mita, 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 bravo. Qepo ta për finish? U, no, no. Mi që pak, gruje se që këtë tjetëri është kanat tesh. O, launch, përdori launch. Mi që pak, jëmë ka i marrë lootin e ti. Crack, crack, e këmë bo ata. Shë për mis që ata. Oke, okay, hajtë. Masi është do. Qa ka e lëdi shka tjetër, së shkëm. Hajtë. Hajtë, shtu pëjtë. Ki sa launch pëjtë në pas, këtë. O, në njerë, në njerë. O, s'kom... Dyer, 42 vajt, e kom kap. A ka edhe në qelën që përra? Shit. E, ruje, dikush është ka frenzi. është... Kom më nëzime dojnë së report e për i qatë ishtë. Pra për e kom bu... Crack këta. Okej, okej. Vesh crank, boj, ka kiz dik, ka sen tjetër me... Okej, okej.
E ku white është. E në mbas kom njerës. Po bre, të shoq ata. Oh, minigun hey, kanë. Hey, come on, get down. Po. Hajde veç ikon lunch. Crack. Mete, oh, çka shumë crack. Bravo. Hajde me mu. Veç pak, që pja marrë lootin që ti. Veç gudën se në të orte kipa tjetër. Me në erë i kështë atë. Okej. Erba. Ku farlu e stres. Kras. Sovrosi. Check vrosi. Non medic e. Strandet i komu. Unë e gjosht. Okej, unë kam rokon prej dorgut. A ki Biggs? Ja, veç mini kam. Allah në veç mini. Okej, unë për e marrë pronin qëto. Mos me hu. Mish pak kem ka vëj... Okej... Mirë. Krek, qëto? Cëllë majtë ata? Aurën. O që ke me bërë të të minigun nga në përshë. E në këto krek, minus 150. Okej, hajde, që. Ajke, ku është brek, ku ha momin, shkoj. Qa njën një mbas droni që tu. Prap e kom low. Lem se kom 3... Po prap lon shpet bon, ja. Fucking hell. Knock, njoni. E unë s'kom mejt sa heq. Hajde tash kjo mare, po qëto veç lon shpet a qit kan dead. Bravo, hajde po shkoj nga pra tek. Tek kjo. Tash 21 kila i kem. Njo falës. E do me dhe një kena lui, nice. Kena vu, qëtash, hard push. That's nice. Heavy, ha? Okej. Hale propi i nga qëtash për këqiru. Më një më ka maj i Brutus minigun. U, më i me marrë edhe një kësini. Më i me maj qatë snipe. Okej, qëtash e mirë. E që më ka bëj reload. E dhe erla. Okej, qëre në anash. Unë më ka bëj një angle për anash. Më në shpik up snipe qëto. Okej, për më gjurë në dhe mund, e vrejte. Hajde bre, ishë më ne. Që? Vesh pak, kem të bërë reload. E kom një jump pad, a kite? Po, e kom e unë një jump pad. Nice shit, nga dit. O shtë të qërë shfar crane course ka bëndën, ku, ku më kalli. Që e mora hajnë unë të këto agon. Okej, se dhe ne e mora një farë palide. Veç një një solo u met, për nuk e di bashku. Veç edhe një solo edhe një duo. Opa, pas ka herë një qi. Që ati? Ja, ato janë dy. Dy, no? Heavy sniper ka rruje. Qysh be, krone e ka qit. Êshtë të bo pik qaj, shumë hard pik. Knock. Bravo. Jem ka vibra. Dead. Bravo, one vigil in here, hajde, sa vrosi e ki? Hajde, shtojmi ti. Ne ma mura. Let's kill, hajde, që ku? Ku është? Krek e kom bo? Okej, mësë, mësë gabojmi. Jo, se mis. A ti i spray? Hini, që shdojsh? Hajde, spray, jom ka i me minigun. You're... Wuh, motherfucker! Pare me ndo, a do një peshk? Po, ama një flopet. Me njerë nalt e ki. Vec që e le ditin. Peshki mrinda është. Jo, hajtë se. Ja ke marrë, hajnë. Uj, jam ja është kjo duj. GG. Vëmëm, GG's. Vizet në skill avin. Ej, GG's që sa vrat i kide? Unë i kom 8 mit. Unë i kom 7, që bi bjen total 25 vratje. Edhe që kjo është jo 20 bomb, po 25 freaking bomb. GG, bashkë ke duhe mirë. GG's. Kras, e vidum lojen, edhe premtimin e këm po për 20 bomb, e këm pas pra një sëpo, i bërëm 25, kështë që... 5 kila falës. 5 kila prej shpi, si kena na. Po, prej shpi. Kështë që tash premtimin dhe na me majtë, që po ina që tash. Okej, që ku jëmë pro të Twitch-i i Krazersit, e ka twitch.tv/krazersfn, linkon edhe njerë e keni në description, po premtimi jam është për mja bo subscribe, kështë që kujna subscribe gjithë shysh. Later.
Agon Magic subscribe to Tier 1. Shtë që u kry Besabes. Besabes. Nëse doni me mbështet edhe jo, pra Krazersin shkoni të linku i ti. Edhe mbështetja me vojë që mundin me vojë është follow. Shtë që shkoni të Twitch i që ti. Edhe gjithashto kanalin YouTube, që edhe në YouTube o ka bën qëtash, e ka në description, bëjani subscribe atër. Ok bro, që kjo ke videoja, falënderit edhe krejt që e pat, edhe që kjo ke 25 bomb. 25 bomb. Që kjo është? Hajde dhe bujna, unë e bëj gjithë, a nga shi, Mitrovic, po ti që shqibjen, kraz... Enis Bajrami të top. Enis Bajrami të top. Peace. Knock njonin. Veç pak, unë jëmë qëtë mërana, jëmë kërë marrë një floppy.